Zero tolerancë për të gjithë ata që do të tentojnë të kultivojnë cannabis në tokat bujqësore, që ka në jurisdiksion i gjithë qarku i Gjirokastrës. Ky është apeli që drejtues të prefekturës, policisë së shtetit dhe të njësive vendore kanë bërë sot gjatë mbledhjes së grupit të monitorimit kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit. Përshkohet që kërkesa e kryeministrit Edi Rama dhe ministrit të brendshëm Devi Qyçi për kontrollin e plotë të territorit të mos jetë një fjalë mbetur vetëm në letër, por një veprimtari konkrete e detajuar e përditshme dhe me përgjegjshmëri të lartë. Është detyra e përbashkët, e kryetarëve të bashkive, drejtuesve të drejtorive të njësive administrative, kryeplegjve të fshatëve, gjithë punonjësve të administratës, sistemit arsimor, medjave, OIF-ve, që të bashkëpunojmë ngushtësisht në një front të vetëm së pari, për ta parandaluar fenomenin, duke krijuar frymë dekurajuese, demotivuese për kultivuesit dhe së dyti që strukturat e policisë dhe ato ligjzbatuese ta bëjnë sa më mirë punën e tyre. Lufta kundër kanabisit është intensifikuar çdo vit dhe kjo ka sjellë dhe ulje të shifra, por kjo është e pamjaftueshme. Nisur nga objektivat dhe prioritetet strategjike të qeverisë shqiptare, si dhe përpjekjet e vazhdueshme që po bën vendin për të integruar në familjen evropiane, prefekti qarkut në përmbushje të misionit dhe ushtrimit të përgjegjësisë që parashikon ligji 107/2016, ka miratuar dhe planin vendor për bashkërendimin e veprimtarisë institucionale në sidhe të veqeverisë dhe vendore në luft kundër kultivimit dhe trafikimit të kanabisit për këtë vit. Ky plan është një vazhdim i zbatimeve të planeve të viteve të mëpashme, i përshtatur dhe me statusin e ndryshuar të disa institucioneve shtetërore që operojnë në PAK, në QAK. Plani veprimit orientojnë që i gjithë reagim një institucional të përqendrohet në parandalimin e fenomenit, pasi goditja e hershme e dukurisë siguron rezultate të dukshme dhe të shpejta, duke parandaluar përhapjen e tij në territorin e QAK-ut. Në këto plane veprimi, shtjellohet në mënyrë të qartë strategjia kundër kultivimit për këtë ditë. Mbështetur në përvojat e mëparshme të bashkëpunimit, një institucione, komunitetit, si dhe përcaktohen fazat që do të ndiqen për realizimin e detyrave të cilët përcaktohen në këtë plan. Në mënyrë të përmbledhur, plani i veprimit do të kaloj në këto faza. Faza parë që do të vërtetësojmë situatën, dhe kësaj faze do të bëjmë një analizë të rëndësishme e situatës së kultivimit për 2021-shin, dhe vitin e parë, faktikisht gjë që është bërë tani ana jonë, për të nxjerrë fat gjithë problematikat, vështësitë e hasura, të metat dhe mos realizimit, nivelit të bashkëpunimit dhe koordinimit në institucionet e tjera, duke adresuar këto probleme për zgjidhje, si dhe parashikimin e prioriteteve dhe objektiveve të qarta për këtë vit, duke patur si qëllim final minimizimin e këtij aktiviteti deri në eliminimin e plotë të tij. Në analizimin e situatës së kultivimit bio-energetike për vitet 2020-2021, si dhe marrë në konsiderat rekomendimet nga ekspertët e TAIEX, Bashkimit Evropian, vlerësohet se për shkak të masave të marra nga strukturat e policisë shtetit lidhur me kontrollin e territorit dhe ambientit të hapur ku kultivohen bio-energetike, elementë dhe grupe kriminale që merren me kultivimin e bio-energetike do të synojnë kryerjen e kësaj veprimtarie kriminale në ambientin të mbyllur. Dhe mirë që shifrat janë në rënje, por duhet më shumë punë, më shumë bashkëpunim me njëri tjetrin, më shumë informacion. Heshtja është shërbimi më i mirë që mund të bëjmë të keqes, thonë, dhe nëse heshtim, ky është shërbimi më i mirë që mund të bëjmë të keqes në fazën e mbjelljes edhe kultivimit të bimë narkotike. Besoj që të gjithë bashkë, nëse marim të plan punë edhe zbërthejmë çdo institucion në detyrat e veta, do t'ja dalim këtë vit që ta heqim Gjirokastrën nga t'i heqim atë njëllë me të kuqe që ka, sa do e vogël. Gjithë njësitë administrative, gjithë drejtuesit për njësitë administrative, por qoftë edhe drejtori i sjellës që i përfshirë në institucionin e bashkisë Gjirokastër, do të vazhdojnë të kemi një bashkëpunim edhe më të frytshëm në 2022-shin, dhe specifikisht në fakt se përveç pjesës të parandaluese edhe po edhe masave që marrin organet ligjzbatuese edhe ne si pushtet vendor, do të kemi edhe një qasje tjetër për zona specifike, se i pamë edhe gjithë zonat që përfshinden bashkimin në Gjirokastër, në teren,
Së mos për zonat që ka qenë hotspot, siç mund të qenë edhe fshati edhe njësia administrative Lazarat, ne do të ndërhyjmë edhe me investime konkrete, një projekt që në fakt e fillojmë shumë shpejt për zonat post-kanabis edhe me mbështetjen e Fondit Shqiptar të Zhvillimit për të bërë një qendër të bimëve medicinale për punimit, pra të dëgjojmë mundësinë e banorëve me çfarë të ndërtojnë një test natyre, sepse disa kanë kaluar pavarësisht grupeve kriminale, po kemi edhe njerëz të thjeshtë, banorë të thjeshtë, të cilët e shohin si një lidhje tese dhe kanë parë si një lidhje tese. Senati i Policisë të Pelevë dhe stacionin ka punuar pagina sensibilizuese në tre njësi administrative dhe në dinim tim dhe gjithë strukturave problematikat për vitin 2021 ka qenë të pakta, gjithsesi kjo punë nuk do të rresh, do të vazhdojmë me sensibilizimin. Në ditë do të vazhdim kemi planifikuar në bashkëpunim me Komisarin e Policisë të Pelevë dhe stacionin e Policisë në Maliaj, takime që do të vazhdojmë me grupin plek, me administrator për të shkuar deri në derë dhe për të parë, sepse ne tash jemi bërë ekspert për të parë vendet që janë problematike, sepse duke ardhur po minimizojmë dhe pikat e rrezikut. Mendoj që një punë të mirë është bërë për vitin 2021 në Bashkim Kryqëzyr, sidomos nga posta e policisë, për shkak sepse kemi një bashkëpunim shumë të ngushtë me postën e policisë dhe me komisariatin e Përmetit, por gjëja më kryesore është që duke filluar që nga komandanti i postës deri tek policia në mbrapa, besoj që është shkelur komplet territori tek pika të cilat mendohet që mundet të kultivohet. Është diskutuar për se cili institucion ka të fushën e veprimtarisë së tij, në kohësisht dhe ne kemi tonë, dhe në këtë kontekst unë drejtojnë përfajsusve të çdo institucioni që me anën mediatike të kultivojnë të njerëzit atë pjesë që të mos e kenë në mëndje, se ne mundi parandalojnë. Po puna është që anën mediatike, ata i bëjnë që mos e kenë në mëndje, ta mbjellin atë gjë. Ose të mos e shkenin ligjë një sajtë akoma. Pa parandalimi mund të bëhet në ndryshëm teren të lashur, por është puna që në një moment caktuar, që ti mund t'jesh, ti lësh të lirë një zonë për shumë, dhe ti duhet t'jesh mentalitetin që duhet mbjellësh, ose duhet trafikosh. Dhe mendoj që ana mediatike është më lëvukoj gjithë institucioneve që televizioni e ka hapur ekranin. Ne, në vitin 2021, do presim akoma arritje më mirë dhe më shumë. Me drejtim të kultivimit, pra ndërprerjes të kultivimit të ndjenjes narkotike. Dyja raportet, po thuaj se kishin prekur pjesën më të madhe të gjërave, si raporti i zotit prefekt, si dhe raporti i zotit drejtor të policisë qarkut, ku ne, nëse shumëti dhe të organizojmë se të është atë punë, që ne fasim rezultatet. Dhe kam menduar që prokuroria gjithmonë në këtë vojtë. Memorandumit duhet të qëndrojnë në vinë e dytë. Pra si ne mund të themi që monitorojmë jo vetëm në punën e atyre inspektorëve të parë që janë në vinë e parë të zbatimit ligjit, ne monitorojmë jo vetëm luftën anti-kanabis, por dhe mënyrën ushtrimit të detyrave nga funksionarët cilët kanë të kontaktin e parë të drejtë për drejtë me këtë fenomen. Raporti jonë i drejtë për drejtë është me drejtorinë vendore të policisë gjirokastre, me komisariatet. Detyra jonë është atë gjendje faktike që konstatohet ta futin në kanalet e ligjit. Pasi fund ditës, nëse ajo nuk vishet me një normë ligjore, penale, materiale ose procedurale, ngel një fakt, por nuk merr të dënimin përfundimtar. Puna juaj përmbledhet në atë që organi akuzës përçon në gjykatë dhe në atë çfarë gjykata arrin të vendosë dënimet ose masat e tjera ndaj këtij fenomeni. Gjatë vitit 2021, policia e Gjirokastrës, në treguesit e performancës së saj në luftën kundër kultivimit të kanabisit, ka realizuar gjithsej 11.384 kontrole, duke goditur 33 raste.